për thotë ja ofshton thotë në këto 5 hadithe që ne përmendim, ka nxitje për punë për muslimanët, edhe nxitje në vullnet, edhe shtim të shpresës për besimtarët. Ka thonë Sheikh Albani rahimullahu, fillojmë fillimi ka thonë al-mustaqbalu lil-islam, ka thonë e ardhmja, ardhmënia i ta thonë islamit. Fjallur gjithë nuk thot ardhmëria, për thot ardhmënia me në atëm. E kështër në mirë, thë mos më nështë që për e gabim atëm. El mustak belu lë islam, thot ardhmënia i ta thon islamit. Ardhmënia i ta thon islamit. Thot, el vazhdan le zan ajetën Allah subhanahu wa ta'ala, ku Allah subhanahu wa ta'ala në dy ajete, në dy sure ka thonë kështër, ka thonë, huë alladhi arsala rasulehu bil huda wa dinil haqqi li yudhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Tha Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë në ajetin 33 në surën Tawbe, edhe ka thonë në ajetin 9 surën Saf. Dhe ka thonë aja është Allahu, dhe aja është i cili e ka dërgu pejgamberin e vetë, të dërguarin e vetë me udhëzim edhe me fejnë e vërtet, me të cilin do të triumfoj mbi të gjitha fetë, dhe do të imbuj të gjitha fetë, edhe nëse këtë gjë e urrejnë mushrikët i dhujtarët. Edhe nëse këtë gjë e urrejnë mushrikët. Sheikh Albani rahimahullah thot tubashiruna hadhihi al-aya al-karima bi anna al-mustaqbala lil-islam. Ky ayat ndërua thot na përgëzon thot se ardhmëria do t'i takoj islamit. Bi saytaratihi wa dhuhurihi wa hukmihi 'ala al-adyan kulliha. Kjo thot me mbi zotrimin, edhe fitoren e tij, edhe sundimin e tij mbi të gjitha fetë. وقد يظن بعض الناس أن ذلك قد تحقق في عهده صلى الله عليه وسلم وعهد الخلفاء الراشدين والملوك الصالحين. أتذكر ثلاث مونت من مندو سكيو فتم سرز برتتور نكون بيغامي صلى الله عليه وسلم كان دوذر كيو ونكون خليفة دريت ماس بيغامي صلى الله عليه وسلم إذا مرد بتمير شغانات ماس خليفة دريت وليس كذلك أنه كاش تشتثر فالذي تحقق إنما هو جزء من هذا الوعد الصادق. Aja thot që ka ndodhur është vetëm një pjesë nga ky premtim i vërtet cilën e ka thënë Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ashara idhalika an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi qawli. Thot siç ka dhën isharat, thot siç ka dhën shenjë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me fjalën e tij, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wasallam me fjalën e tij. Çka thon pejgamberi sallallahu këtë hadith vërtet, e cilën transmeton Imam Muslimi rahimahullah. Thot, la jadhebu lejlu wa nëhar. La jadhebu lejlu wa nëhar. Hatta tu'bedu latu wa l'uzza. Fe kalat Aisha, ja Rasulallah, in kuntu la adhunnu hina anzal Allahu, hua alladhi arsala Rasulahu bil huda wa din il haqq li yudhirahu ala din kulli, walau kariha al mushrikun, anna dhalika tamman, qal innahu sayakunu min dhalika ma sha Allah. ثم يبعث الله ريحا طيبة فتوفى كل من في قلبه مثقال حبة خردل من إيمان فيبقى من لا خير فيه فيرجعون إلى دين آبائهم. فت تيامي صلى الله عليه وسلم فت نقدر نباري ديتا إذا ناطا نقدر نباري ديتا إذا ناطا فت ديرسا تكفيها نيرزت أتعبين إبادات براب لاتن اذا اوزن عزن لاتن اذا عزن دو ايذ كرسور تا عرب اعتر عائشة رضي الله عنها كفن او رسول الله كفن ان كم اندوار سكر الله سبحانه وتعالى كازبريت كتا ايت انشاء لزم لزم مبار تات ايرت اي تيلي قد ارغو بيغامير نوات ما اوزم اذا فين ادريت اذا فين ادريت چتي مبيزوتروي مبيزا جيت فيت اذا نسا كتجا e urrejnë mushrikët. Thot, kam menduar se kjo kam baruar me këtë. Kam menduar se kjo kam baruar nga me këtë. Thot, kam baruar ngritja edhe sundimi i muslimanëve dhe s'do të ndodh më asnjë nënshtrim për muslimanët. Ka thonë, qale innehu se yekunu min dhalika ma sha Allah. Ka thonë, do të ndodh nga kjo atë sa don Allahu. Do të ndodh prej sundimit musliman dhe fitores aq sa don Allahu subhanahu wa taala. Aq sa don Allahu subhanahu wa taala. Thumma yab'athu Allahu rihan tayyibah. Pastaj thot Allahu e dërgon një erë të mirë, një erë të mirë, thot fatuwaffa kullu man fi qalbihi mithqala habati khardal. Thot edhe ajo erë ja merr shpirtin. Çdo kujt që ka sa zerra
ما يفوقل ديش خا إيمان زمن نتي زمن فيبقى من لا خير له فتأذى سميت أعطاك سفاقو فرهايري فيتونة فيرجعون إلى دين آبائهم فصايفت كتا كثيهن نفين أباب الله رو تتورة كتا كثيهن فصايفت نفين أباب الله رو أباب الله رو تتورة كيو ترغان حديثي في جامير صلى الله عليه وآله وسلم كيو ترغان سمسلمان دوت كين في تورة أتصدن الله سبحانه وتعالى في كتونة في تورة شخطان الله سبحانه وتعالى سدوت دوغن خلاص كان دوت كيو تريتورة شكا برمتو في جامير صلى الله عليه وآله وسلم أطرسيشنا كبرمتو الله سبحانه وتعالى قفان ثوت برانداي شنيرزت شنيرزت شقفان شيخ البان رحمه الله ثوت اون بو بي ارغومنتا ثوت اون بو سيلي ارغومنتا شثوت شنتو ثوت تنزيتن اتو اسبيراتات انيرزت شقا اسبيراتان تا اذا تفورتسوان اتا شا مندوين سبي اسلامي ساكو جا ذا سا اسلامي نوك دا تفيتاي سيش مونو مندو شون بي مسلمان اسوت نسا اشوهن جندن e muslimarve në të cilën janë sot. E pasaj vazhdon Imam Alban Rahullam në një hadith që në transmiton të se në transmiton Imam Muslimi Ebu Dawud, Tirmidhiu edhe Ibn Majah edhe Imam Ahmedi Rahimahumullah nga Thobani i cilë ka qenë rab i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se e ka liru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka thonë inna Allah zawa liyal ardha faraitu mashariqaha wa magharibaha وإن الله وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها فالله سبحانه وتعالى فط ما طرقيت مو توكن ما تباي مو توكن الله سبحانه وتعالى فط ما تباي تر توكن الله سبحانه وتعالى فط كباس منسي كيو كاتشي ني موجيزا فور بيغامي صلى الله عليه وسلم نيمن خودي فور بيغامي صلى الله عليه وسلم فط فط اباش lindjen e saj, lindjet e saj, pas lindjet e saj edhe perëndimet e saj, do të çdo gjë që ishte në lindje edhe çdo gjë që ishte në përëndimet e saj. Edhe, thot, sundimi i umetit tim, do të mri aty, thot, deri aty, thot, që kam pa unë, deri aty, që kam pa unë. Kjo është e vërtet, kë ka thonë për jamën e sasëm, gjithësësi do së të ndohë. A ka ndodhë sot, a do të ndodhë nesër, apo mas nesër, kjo gjithësësi do të ndodhë nga se ka thonë për jamën e sasëm. E për i besimit ton, ton bazën pejgamberin sallallahu alajhi wasallam janë disa gjëra çka thon i ka përmbledh Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ka thon besimin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam përfshin disa gjëra ka thon taatuhu fima amar ka thon të bindem me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në ato gjëra që ka urdhëruar istinabu ma naha anhu wa ma zajara të largohemi nga çdo gjë që ka ndaluar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ose ka çortuar nga ajo o tasdiquhu bima akhbar fat edhe ta vërtetojm çdo gjë që ka thënë pejgamberi sa son se është e vërtetë e vërtetë është çdo gjë që ka lajmëruar pejgamberi sa son wa alla yu'badallahu illa bima akhbar fat edhe të mos adhurohet Allah subhanahu taala në asnjë mënyrë përveç ashtu siç ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wasallam pastaj pejgamberi sa son vazhdon prapë me një hadith e cila është edhe më i fortë fat la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wa an-nahar kjo çështje do thot islami do të arritet aty ku kam rri nata edhe dita çdo vend thot ku ka vend a kanë dhënë vend tokë se kam rri nata dita s'ka do gjithmonë do të arri islami wala yatruku allahu bayt madarin wala wabar thot edhe allahu subhanahu wa taala nuk do të lej asnjë shtëpi qoftë ajo ndërtuar nga balta ose ndërtuar nga leshi i deveve thot çdo lloj shtëpie qoftë ajo kasull qoftë shator çadër thot illa adkhalahu Allahu hadha ad-din thot përveç se Allah subhanahu do t'ja fut në të do ta fus në të këtë fe thot bi izzi azizin au bi dhil au bi dhul dhalil thot duke e krenuar ato krenarin thot duke arritur krenarin krenarin ose duke e poshtuar atë të poshtuarin azzan yu'izzu Allahu bihi al-islam thot me izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam thot me krenari me të cilën Allah subhanahu taala e ngrit edhe e krenon islamin wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr yudhillu bihi al-kufr edhe me poshtrim me të cilin Allahu subhanahu wa taala e poshtron kufrin edhe mos besimin këto nga hadithë gjithashtu i vërtet rahim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj vjen një hadith tjetër keni hadith tjetër nëse ka një përgjigje më të madhe për besimtarët thot Abu Qabile, një pej tabenve
من حديث سنة ترسمتوه إمام أحمد داريميو أبا ابن أبي شيبة رحمه الله فات كنا عند عبد الله بن عمر بن العاص. إيش أمت عبد الله بن عمر بن العاص؟ إيش أمت عبد الله بن عمر بن العاص؟ فنيا شوكة في جامعة صلاة إبير إن يرد جا شوكة في جامعة صلاة. نيا شعر عبد الله بن عمر بن العاص نيا في قطر عبد الله تعرفت قطر عبد الله بس شو في جامعة صلاة سلم كان سين ثري أبو عبد الله بن عمر ها عبد الله بن أبو عاصي عبد الله بن عمر بن عاص عبد الله بن زبير عبد الله بن زبير تات قاطر درب كان سين ثري كان فتيك شو مين سا شو في بيجامي صلاة سلم دبيت أني أزد كان باس نهوي برد توري نتفينا كتا كان يتو ماجات أني أذا أشتر هاب دي توريا أتيرا لكتا كان سين بيتان زفتو زف مايتا عدي إذا بيجامي صلاة تات جيف فرش نيالت كان سين في أتيرا شغان ترسمتو ما شو مسنيمي حديثة في بيجامي صلى الله عليه وسلم فرش خويت Abdullah ibn Zubeyr Zubeyr'i kondan imi. Kuş. Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr. Ya adı kuy kondan imi. Çarşı. Adı kuy. Çarşı. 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 Taş. Kaldan ki yana kondan Abdullah ibn Amr ibn Asi. Radiyallahu anh. Eda nisan tiyatı arası enteresan per Abdullah ibn Amr ibn Asi. Mesti. Eda babesti. Saviyat kapaz dalın. Ha? Tramlajt ose katramlajt djeta. Po, aje po vesh, edhe në mes ti edhe babes ti vesh tramlajt djeta ose katramlajt djeta ka pas dalim. Thet, baba ti, kër i ka lind kjoj, ka pas tramlajt djeta ose katramlajt djeta. Sa qirja. Thet, jena kone të kjoj, Abdurrahman. Thet, jena kone të Abdullah ibn Amr ibn al-Asih, radiallahu anhuma. Thet, edhe është pyt. është pyt Abdullah ibn Amr ibn al-Asih. Eju l-Medinatejni tuftahu awalan. Ka thonë, cila prej dy qyteteve do të hapet më së pari, do të sirohet më së pari. El Konstantinijetu e Rumije. Ka thonë, a do të hapet më së pari, a do të sirohet më së pari Konstantinopoja, apo do të sirohet më së pari Roma. Fedaa Abdullahi bi sundukin lehu hilak. Ka thonë, atër Abdullahi thotë, thiri, tha, e lypi një sunduk, thotë, të cilin e kishtë, thotë. Kale, fe akhrajme minhu kitabën. Edhe nga e sunduk thot, enzori një liber fletore, ku kishte shkruar atë që i ka hadithat e pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa kale Abdullah, bejnëma nahnu haule Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, në këtub. Ishim thot, këtë thot, për deri sa ishim, thot, ishim një kohë, thot, për rreth pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam, duke shkruar. Idh su ila Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, eju l-medinetejni tuftahu awwalan, thot. Atër thot, qysh jena kontinet, thot, ku u pëtë, thot, për jamën sason, cila nga dy qytete dhe të shirohet më spari? El Konstantinije të Emrumije, thot, a dhe të shirohet më spari Konstantinopoja, apo Roma, të kale Rasulullah s.a.s. Medina të Hirakl, tuftahu awwalen, jani Konstantinije, ka thonë, qyteti i Heraklitit, Heraklit, dhe të hapet, do të shlirohet më spari, do të shëllime kështë e më Konstantinopoja. Thot, ka thonë, për jamën sason, hadith e vërtet, që më spari, do të shlirohet Konstantinopoja. Ky shlirimi Konstantinopojës kur ka ndodh? Ka ndodh 800 vjet pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam. 800 vjet pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhe i ka do thot hala nuk e mba 600 vjet pe ja se mba hala 600 vjet se pas 1453 kanë shliru. Thot hala nuk e mba 500 vjet 600 vjet pe shlirimit. Hala, thot 550 vjet prej shlirimit ti kanë kaluar. 550. 800 vjet mas vdekjes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është bërë ky shlirim. Tha muslimanët duhet mos të dëshpërohen fenë e tyre, mirë po të kapen fort për fenë e Allahut subhanahu wa taala edhe ta din se në praktikimin e tyre të fesë Allahut subhanahu wa taala do të jetë krenaria e islamit edhe krenaria e muslimanëve. E jo me sisteme tjera të cilat nuk kanë bëjmë me islamin, jo me metodologi që s'kanë bëjnë me islamin, jo me rrugë që s'kanë bëjnë me rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo me veprime të pamatura, jo me vrasje të fëmijëve dhe të grave, jo me vetvrasje, por me praktikim të vërtet të
islamit do të arri atë ajo që ka premtuar pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Të lexojmë vetë fjalë që i ka thënë Sheikh Albani rahimullah, i keni edhe këto në librin që e kemi votu, para më për farsin, mos i shndroj varrët në xhamia në kapitullin e 5, në fund është kjo. Thot Sheikh Albani rahimullah, thot fi hadha al-hadith bayan an adh-dhuhur al-madhkur fi al-ayati lam yatahaqqaq bi tamamih. Thot në këtë hadith, thot që përmend hadithi i Aisha, thot është se fitoria e përmendur, thot shtiri, fitoret e mëdha dhe sundimi i Islamit, thot akoma nuk është plotësuar. Akoma nuk është plotësuar. Wa inma yatahaqqaqu fi al-mustaqbal. Thot plotësimi i tij, thot do të ndodh në të ardhmen, në të ardhmen. ومما لا شك فيه أن دائرة الظهور اتسعت بعد وفاته صلى الله عليه وسلم في زمن الخلفاء الراشدين ومن بعدهم ومن بعدهم أنه قادر شيء فقط سنديمي هذا في تونيا إسلامي تريوم في إسلامي إشتا هذا ما يجر pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, posaçërisht në kohën e halifeve të drejtë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe pas tyre. ولا يكون فقط ولا يكون التمام إلا بسيطرة الإسلام على جميع الكرة الأرضية. هذا كل بلاتسم نقدر ندور أساسي برفتسة كل إسلامي تصندوي تر روزلين تكسور إسلامي تصندوي تر روزلين تكسور وسيتحقق هذا قطعا لإخبار رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك. أكيد do të ndodh gjithsesi nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porositur për këtë, ka treguar për këtë dhe ka lajmëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Faqad sahha anhu annahu gjithashtu pastaj ka thënë këto hadithe se Islami do të arrijë çdo vetë. Pastaj thot Sheikh Albani rahimullah përmend këtë hadith, thot hadithën la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar, fa sajjisa sikiat shartet, do të islami do të arri atë që e ka rrit nata dhe dita, thot do të arri atë ku kam rrit nata dhe dita. Wala yatrakullahu bayta madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, fa anqadat alayhi Allah subhanahu wa ta'ala asnjë shtëpi, qoftë ajo tullës apo e leshit deveve, thot qoftë ajo shtëpi e ndërtuar e fortë apo shtëpi e butë ma e lehtë, përveç se Allah subhanahu wa ta'ala do t'afus në të këtë fe, thot me krenari të krenarit apo me poshtrimit, thot krenari me cilën Allah subhanahu wa ta'ala e krenon edhe ngrit Islamin, wa dhullat yudhillu Allahu bihi al-kufr, thot edhe me poshtrimit me cilën Allah subhanahu wa ta'ala e poshtron kufrin. E pastaj thot Sheikh Albani rahimahullah, fa hadha al-hadith mufassir lil-ayat al-karimah. Ky hadith thot është komentues i ajetit që përmend se Allah subhanahu taala do ta bëj këtë fe triumfuese mbi të gjitha fe. Fa ala dawihi wa bima'nahu al-wasi' al-shamil yajib an tufassir al-aya al-madhkura. Edhe në bazë të tij dhe kuptimit të tij të gjerë edhe të plot, thot duhet të komentohet ajeti i përmendur. ومن جزئيات الآية والحديث ما صح عنه صلى الله عليه وسلم أن المسلمين سيفتحون مدينة روما. هذا بري بيزة تكتي حديثة بري بيزة آيات هذا الحديث أرسل آية ورثيت أشغال النبي صلى الله عليه وسلم فت سمسلمانات دو تسفيرون شديتنا روما فت كرو شديتنا فت أبابس بس تسفيرون كونستانتينوبول pasi që ta shtirojnë Konstantinopol. Thot, wa qad tahaqqaqa al-fathu al-awwal. Edhe shërimi i parë, thot, vetëm se ka ndodhur shërimi i parë. Wala budda an yatahaqqaqa al-fathu al-thani. Fa gjithsesi si do të ndodh edhe shërimi i dytë. Fa 'ala al-muslimina an ya'uddu anfusahum li dhalik. Thot, prandaj thot muslimanët duhet të bëhen gati për këtë. Thot, bi ruju'im ila rabbihim, duke u kthyer te Zoti i tyre. و تطبيقهم لكتابه فت دوك يطبقون librin e tij و اتباعهم لسنه نبيه هذا دوك يطبقون سنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم و استنابهم لحرماته هذا دوك يرجعون عن حرمات الله و اتحادهم على ما يرضيه سبحانه وتعالى هذا تباشكون ن اته شرط يكناشر الله سبحانه وتعالى وفي الأفق ما قد يبشر بأن المسلمين قد استأنفوا السيرة نحو ذلك حقق الله الآمال هذا نهوريزون تشيء سمسلمانات كان دي شخات ترغوين ساعتا كان في لور تشكوين كترو اكيا اشت نيه فرسية ماذا ان يه امامت ماذا مسلمان Imam Albani rahimullah, që muslimanët ti kthehen fe zvet, ata praktikojnë taman ashtu siç duhet Islamin e vërtetë. Edhe me kthimin e tyre në fenë Allahut subhanahu wa taala,
do të muslimanët do të jenë fitimtarë, thot. Në asnjë mënyrë tjetër, në asnjë mënyrë tjetër, përveç se me praktikimin e fesë së tyre të vërtetë. Për këtë arsye, Imam Albani rahimahullah, tërë jetën e tij e ka quar e ka kalu në realizimin e dy aspiratave të mëdha. Aspirata e tyre kryesore kanë qenë përmbledhura në dy fjalë: tasfiya wa tarbiya. Pastrim edhe edukim. Pastrim edhe edukim. Çka kjo? Ai Sheikh Albani Allah ka thënë se Islami për me përparu edhe muslimanët që të përparojnë duhet të arrijnë dy gjëra. E para, ta pastrojnë islamin nga gjërat që kanë hyrë në islam e që janë të tij. Nga gjërat që kanë hyrë në islam, që njerëzit mendojnë si janë pjesë e islamit, ato në realitet nuk janë pjesë e islamit. Edhe e dyta, që muslimanët pasi të pastrojnë ato të edukohen në islamin e vërtet. Muslimanët të edukohen në islamin e vërtet. E kur muslimanët në veçanti sesi në vend vete e praktikon këtë, edhe në grupime muslimanët e praktikojnë këtë, atër me siguri do t'a kenë fitoren. Edhe duhet dihet se fitoria e muslimanëve në botë nuk do thotë shkatrim për botën, edhe nuk do thotë masakra, edhe nuk do thotë se muslimanët do t'jenë të padrejt. Pse? Se historia tregon këtë gjë. Për shembull, vetë që japi dy shembuj për dy qytete të mëdha të cilat muslimanët i kanë marrë. Thotë, e kemi shembullin e Kudsit, Jerusalemit, edhe shembullin e Konstantinijës, Stambollit, kur muslimanët në kohën e Omerit radhiyallahu anhu kanë shiru Kudsin, Jerusalemin, popullin e atij vendi nuk e kanë vrarë, as nuk e kanë masakru. Kishat e atij vendi edhe sinagoga nuk i kanë shkatrur. Bile, sot e kësaj dite ekzistojnë ato qysh kanë qenë në kohën kur është i ruar nga koha muslimanëve. Thotë, kush nuk i ka prek. Muslimanët pastaj e kanë shiruar një qytet madh para Konstantinopolit, e kanë shiruar një qytet madh, ai ka qenë Damasku. Damasku ka qenë një prej qendrave kryesore të perandorisë bizantine. E kanë shiruar muslimanët këtë qytet, e sot e kësaj dite në atë qytet ekzistojnë kishat e krishterëve edhe vendbanimet e krishterëve, edhe kur ata s'kan edhe bile edhe jahudi ka pas deri në formimin e shtetit izraelit. Ka pas jahudi që kanë ekzistuar ato, edhe kush nuk i ka prek ata. Mirë po, qa qëllimi është muslimant të jenë të lirë dhe të praktikojnë fejnë e vete. Pastaj muslimanët e kanë qiru Konstantinopolin. Kur sultan Mehmet Fatihu, rahimahullah, e kanë qiru Konstantinopolin, nuk ka ba masakrë në banorët e ati vendi. Për kundra zi i kalon të lirë, edhe e kalon kishën. Sot e kësaj dite, qendra e kishës ortodokse është në Konstantinopoj. Qendra e kishës ortodokse është në Konstantinopoj. Kjo do të thotë se islami me çlirimin edhe fitimin e tij do të jetë shkatërrim për të tjerët, mirëpo do të jetë çlirim për njerëzit thonë. Edhe për këtë njerëzit do ta kenë lirinë fort e plotë që ta adhurojnë Allahun subhanahu wa taala ashtu siç duhet. Edhe me këtë njerëzit do të shkojnë edhe më përpara me praktikimin e tyre të islamit. Islami nuk ka siç pretendohet në botë, mendohet se islami thret në ekstremizëm, se islami thret në terrorizëm, se islami thret në vrasje të paskrupullt, se islami thret në masakrim njerëzve. Jo, islami thret në çdo të mirë për njerëzimin, edhe këto të praktika e muslimanëve gjatë historisë e ka treguar. Gjatë historisë gjithmonë e ka treguar për këtë. Edhe Allah subhanahu wa taala ka dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam rahmet për çdo botrat, për çdo gjë që ekziston. Muhammedi sallallahu alaihi wa alihi wasallam është rahmet edhe mëshirë, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është rahmet për çdo gjë që ekziston. Prandaj ajo çka pretendohet për islamin, edhe çka friksohet për njerëzit, friksohen për islamin se me të do të ndodhin masakra edhe gjatë papara, nuk ndodh kjo në islam. Për shembull, muslimant osmanlit e kanë pas për pesë që e kuj gati qëllim ballkanik, grekt, sërt, bullgart, rumunt një pjesë, këtë kanë qenë në sundimin e osmanlive. Kush e ka pranuar islamin pe popullit ballkanik? Vetëm shqiptar edhe bosnjak. Këtë tjertë, po tishte islami, dhunë, edhe masakrim, gjithë të popuj, grekt, bulgart, sërt,
romont një pjesë e madhe. Hungarës një pjesë kanë qenë në studime muslimanëve. Kusë asnjë prej tyre s'kish me ti krishter, po të tek po të kishte qenë metodologjia e islamit vrasje e pas grupot edhe terrorizëm. Jo. Ata i kanë thirrë njerëzit, kush ka dashur se ka pranuar fen, kush se ka dashur se ka pranuar fen atë. Kjo është lehtësim për thot ata që kanë dashur, ja kanë dashur mirën vetën, vetës, siç janë shqiptar. Edhe bosniak e kanë pranuar fen islame, edhe inshallah nëse e praktikojnë atë do t'i kenë gjithatë mirë atë. Ata të tjerë se kanë pranuar kërkush si prek, kërkush nuk i prek. Edhe këto e këtë regon historia e islamit. Prandaj muslimanët duhet i kthehen fesë Allahut subhanallahu teala, fesë e vërtet, në atë do ta kenë fitoren, edhe në atë do t'i kenë të gjitha të mirat. Edhe njerëzit thotë, nëse me fitoren e islamit nuk do të kesin humbje, përkundazi do të kenë fitore, do të kenë progres. Wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.